sot mbledhjen e Këshillit Politik për gati 5 orë pasi propozimi shumë konkret që opozita e bashkuar bëri në lidhje me futjen pra me dhënien mundësi të futjes së hapjes listave 100% nëpërmjet një amendamenti kushtetues, një propozim për konsensus këtij opozitës. Jemi ndeshur për gjithë këto orë të kësaj mbledhje me refuzimin konstant të Partisë Socialiste. Propozimi ynë garanton atë që kërkojnë njerëzit. Hapin e listave, ajo që kërkon majoranca është krejt gjë tjetër. Për gjithë të orë kemi kërkuar motivet e refuzimit dhe në mënyrë të vazhdueshme Partia Socialiste ka refuzuar të japi arsyen pse nuk ndalet nga ndryshimi I njanshëm I kushtetutës që ka për synim vetëm gjë. Nuk ka për synim hapjen e listave, por ka për synim që të ndryshoj rregullat e lojës të zgjedhjeve në mënyrë të njanshme vetëm 6 muaj para se të fillojë regjistrimi I subjekteve zgjedhore. Ne jemi të ne treguam gatishmëri nëpërmjet propozimesh konkrete, gjatë gjithë këtij procesi, të gatshëm në, që në fund procesi I reformës zgjedhore të përmbyllet mbi bazën e marrëveshjes së 5 qershorit. E bëm të qartë që me veprimin e njanshëm që janë gati të ndërmarrin nesër me votimin në parlament të ndryshimeve kushtetuese që Partia Socialiste ka propozuar dhe ka bërë gati për miratim, do të vritet marrëveshja politike e 14 janarit dhe ajo e 5 qershorit, duke minuar një proces kaq të gjatë politik I cili do të mundësonte zgjedhje me standarde për shqiptarët vitin që vjen. Për asnjë moment nuk ka qenë çështje e kësaj reforme përpjekja që po arrin po përpiqet të bëjë Partia Socialiste, ndryshimi I koalicioneve. Koalicionet nuk kanë qenë për asnjë sekond problemi I zgjedhjeve në Shqipëri. Nuk ka asnjë rekomandim të OSBE-s që kërkon që të hiqen koalicionet si problem në zgjedhje në zgjedhjet e të shkuarës, është një model I cili ka ekzistuar për 17 vjet dhe nuk ka qenë për asnjë moment pjesë e propozimeve tona. Propozimi I opozitës ka qenë shumë I qartë, shumë I thjeshtë, që do të çonte në kompromis. Heqen e pengesës kushtetuese që listat e kandidatëve të partive të jenë lista 100% hapura. Dhe më pas, gjithë rregullimet e nevojshme të bëheshin kodizuar. Çdo gjë që do të bëj në funksion të kësaj, ishte është 100% kompatibël e përputhur me ruajtjen e koalicioneve dhe rregullave të tjera zgjedhore. Shqiptarët nuk kanë kërkuar asgjë nga ato që përpiqet të bëj Edi Rama, as të ndryshoj zonat zgjedhore, as të ndryshohen formula koalicioneve apo shpërndarja e mandatit. Propozimi ynë qëndron ende mbi tryezë, Partia Socialiste, nëse reflekton, hapësira është që të gjendet konsensus, që shqiptarëve t'i ofrohet hapje 100% e listave të kandidatëve, por gjithashtu të kenë mundësin që me votën e tyre të përcaktojnë fuqinë e veçantë elektorale të çdo partie dhe mos t'ia mbylli askush këtë të drejtë që ata kanë fituar para 17 vjeçë. Desha të ndaj me ju që në 5 orë debat, Partia Socialiste dhe përfaqësuesi I saj paraqitën 0 argumente në mbështetje të asaj që kanë prur dhe duan të miratojnë një mënyrë të njëjtshme dhe nuk patën asnjë argument vetëm, pra 0 argument për të kundërshtuar propozimin opozitës që adreson pikërisht listat e hapura. Është shumë e qartë që këto përpëlitje 5 orë dhe ike nga tavolina e përfaqësuesit të Partisë Socialiste, I cili u largua nga tavolina dhe dëgjova që deklaroi që edhe po të kishte reflektim ishte I gatshëm
ta diskuton dhe nesër, nërkohë që kemi qenë gatshëm dhe vazhdojmë të jemi të palëvizur nga tavolin për të formësuar një konsensus në të mirë të zgjedhjeve të tjera të ndeshme, por argumenti ishte vetëm një, të heqim koalicionet dhe të ndryshojmë rregullat e përcaktuara në Konstitut, pikërisht me idenë e marrë, me idenë dështake, se do mundet që të fitojnë zgjedhjet në tavolin. Vullneti ynë ka qenë që t'i kthente përgjigje një shqetësime dhe një sensibiliteti vetëm që kanë qenë listat e hapura. Asnjë argument tavolin nuk ka pasur as këtu, as në negocimin që kemi bërë në rezidencën e ambasadës amerikane për orë e orë tëra. Nuk është ngritur kurrë asnjë problem as nga OSBE Odiri. I gjithë ky është thjesht dhe vetëm një ndryshim i njëanshëm, një atentat kushtetues, i cili listat e hapura të propozuar nga ca të tjerë i ka përdorur thjesht dhe vetëm si sebeb për të përfshkuar tek qëllimi i vetëm i ndalimit koalicione. Edi Rama ka logjikën dhe ka iluzionin që me këto copa buke peshku do mund të ndali një uragan të pa ndalshëm. Ky është një fakt, është kënaqësi për të gjithë ne dhe të gjithë shqiptarët që ai pranon publikisht që është i humbur dhe është gati të bëjë gjithçka në dëshpërim e sipër. Sigurisht ky është një problem i madh për demokracinë në Shqipëri, por nuk është problem për opozitën dhe për të shqiptarët, të cilët e kanë marrë me kohë vendimin e tyre dhe që kanë qenë 85% prej tyre të konfirmuar që në 30 qershor, dhe me këtë frym, ne me gjithë se përvajsojmë një shumic dërmuset shqiptarve, një shumic e cilja flet vetë dhe buqet vetë, u përpoqim të ndërtojmë një kompromis shumë thjeshtë. Duat mbetet në mendjen tuaj, gjithë ndryshimin konsiston vetëm e vetëm një fjali të vetme, që mundëson listat e hapura, dhe gjithë shka tjetër është vetëm e vetëm një praktike konsoliduar e koalicioneve, që ka mundësuar rotacione paqësore, që ka mundësuar të majtën e djathtën të vinë pushtet, që ka evituar traumat dhe përplasjet, dhe ka mundësuar zgjedhje normale. Edi Rama po kërkon që me këto ndryshime, të cilat do kërkoni pa tjetër duke varrosur e duke çbër 5 qershorin, të rifuteshin për të bërë ndryshime të tjera në kohë, do thoshte të shkatronte standardin e zgjedhjeve dhe të humbiste qëllimisht kohë të çmuar për objektivat e tjera që ishin për 5 qershorin. Pra përball janë ndryshimet njashme që duan të varrosin e të dëmtojnë e të çbëjnë 5 qershorin dhe 5 qershori si një marrëveshje madhore e konsensusit, e përshëndetur në ndërkombëtar dhe si një garanci që zgjedhjet e ardhshme do të jenë me standarde. Kjo është vija ndarëse. Ndryshimet e njashme u shërbejnë tensionit politik, zgjedhjeve të shtrëmbruara dhe njëkohësisht një rritje të jashtëzakonshme, jo vetëm të klimës së tensionit, por dhe çuarin drejt një izolimi të pashmangshëm të Shqipërisë, ndërsa 5 qershori është pikërisht hapja e një rrugë tjetër, e një perspektive tjetër për shqiptarët. Zotë Bylykbashi, Partia Socialiste pretendon se nuk ka asnjë vend tjetër brenda OSBE-s që të praktikoj listat e hapura me koalicionet aktuale. Mos u merrni fare me asnjë pretendim Partisë Socialiste. Propozimi ynë ishte shumë i thjeshtë, hapen listat 100% me një formulim konkret. Për 5 orë refuzoi ta pranonte dhe fund fare përfaqësuesi i Partisë Socialiste u largua nga tryeza edhe pse ne ishim gatshëm që të gjendesh kompromisi. Faleminderit. Fal zot Bilber. Jo, një minutë zot Jan, te kollari. Nuk ka asnjë vend të OSBE-s që ndryshon rregullat e zgjedhjeve në mënyrë të njashme nga një parti e vetme 6-7 muaj para zgjedhjeve. Nuk ka asnjë vend të OSBE-s që ndryshon kushtetutën vetëm një parti. Ky është standardi i OSBE-s dhe këtë kërkojnë zoti gjykënuri të gjej vendin që ndryshon kushtetutën një partie vetme dhe ndryshon pak muaj përpara zgjedhjeve. Do vini nesër? Po e presim zoti gjykënuri këtu gjithë natën. Si jemi larguar ne, është larguar gjykënuri. Faleminderit.